Televizionin publik të Kosovës të dashur lexues se nisi me një libër të ri, të fundit që ka dalë në libraritë e kryeqytetit e sjell profesori nderuar Bajram Kosumi është Letërsia nga Burgu, kapitull më vete në letërsinë shqipe, e sjell Instituti i Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkuprash në botim i ri, botim i përpunuar ky i vitit 2020, nuk e di nëse është ose jo Burgu ku ka qëndruar profesor Kosumi gjatë kohës sa ishte dhe i vuante ato vitet e Burgut, por hajde ta shfletojmë bashk. Në pastënjë janë disa nga opinionet që janë dhënë për librin, e nisi me profesor doktor Sabri Amiti, i cili thotë se është një dëshmi konkrete shkrimore të ferrit Burgut në planin individual personal dhe një teoritizim i këtij lloji letërsisë në nivel të provës e ka bërë në kohë të fundit Bajram Kosumi në librin e tij Letërsia nga Burgu. Behar Gjoka është një tjetër publicist shqiptar që sjell një tjetër opinion për librin dhe ja çfarë thot. Hullia e qelur me kopër studiuesit Bajram Kosumi, jo vetëm me tërheqjen e vëmendjes ndaj kësaj letërsie, prandaj faktologjisë letrare të lënë anash për shumë kohë, vështruar në distancë kohore, pa më dyshje shënon, thot njërin nga kontributet e vlerëta të autorit në lëmin e botimit dhe të studimeve letrare. Ja tek është Bajram Kosumi me Letërsia nga Burgu. Si që tham, në këto momente po shihni në ekran edhe pjesë nga libri, si shihet është një botim serioz, dhe unë duaj që asesi të mos u mungoj dhe ta lexoni këtë javë. Janë një numër i madh burrash dhe grash të Kosovës që kanë vuajtur në burgje të ndryshme në periudha të caktuara kohore, vetëm se kishin ideal lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, një prej tyre është dhe i nderuari Kosumi, dhe tutje besoj që ka bërë një punë të mirë në Letërsia nga Burgu. Për të vazhduar me një tjetër libër, me një tjetër autor, është Flamur Maloku, vjen me Thishta dhe Tradita e Leximit, një studim serios po ashtu, botuar nga Qendra Shqiptare Studimeve Letrare Pjetër Burdi në Tiranë, po në 2020-ën. Optika studimore ndaj lirikës dhe përmasave të figurës dhe veprës letrare, ndaj ngjyrave të epikës është një qasje bashkohore si metodik dhe trajtes, si dhe një kujtesë studimore për t'i kthyer syt nga vepra e Gjergj Fishtës. Ju e dini që çfarë personaliteti ka qenë Fishta dhe si sa ka patur ndikim ai në letërsinë shqipe, me këtë studim duam të tërheqim vëmendjen nga një përvojë gjatë shkrimi e leximi që kanë qendër Fishtën, veprën e tij të gjerë letrare, një figurë e hynizuar dhe anat e muar që megjithatë në punimet studimore edhe të Kosumit që përmendëm pak më përpara, shihet dhe interpretohet si tekst, dukuri që edhe kur i ndaluan si vepër, nuk rreshti komunikimi për lexuesin shqiptar. Prandaj, Maloku vjen me këtë studim serioz që thash, Fishta dhe Tradita e leximit. Shohim se çfarë sjellim sot nga letërsia e huaj. Larg Meje. Vjen një autore e If I Stay, kam përshtypjen që do duhet ta kishit parë ose lexuar këtë autore, vjen me këtë libër fantastik me një roman që Wegen vjen për lexuesit shqiptar. Ja ku është autorja? Është një rrëfim plot pasionet papritura që nxjerr në dritë të fshehtat e fantazit më katare të shumë nënave të stërmunduara. Shpia botuese Wegen me titull Nëse do të qëndroj është cilësuar sipas New York Times si romani më i shitur për trim, i përkthyer në më shumë se 40 gjuhë botëse dhe i ekranizuar në vitin 2014 në një film mjaft suksesshëm me të njëjtin titull. Pra, If I Stay, ju e dini, ka qenë i kësaj autore, shohim se çfarë thot me Larg Meje. Flitet për nënat e stërmunduara që nuk e kanë fare, ama fare të jetën duke rritur fëmijët e tyre, ndonjëherë të vetme, duke qenë edhe nëna vetë ushqyese dhe ballafaçimi i tyre me të mirat dhe të këqija që sjell jeta. Meribet Klein ishte duke punuar vonat mbrëmje në pritje për të firmosur faqet e versionit përfundimtar të numrit dietorit, teksa psoi një goditje në zemër. Kështu qelet romani, janë shumë kapituj që me zi po pres edhe ti lexoj për vete dhe pastaj në një ditë të bukur tetori t'ua propozoj juve, siç është kjo pra. Larg Meje. Edhe ju largoni ata që u sjellin energji negative fare mos i marrni afër vetes. Do t'i bëni mirë nëse askujt tjetër, vetes tuaj. Clarice Lispector vjen me një frymarrje jete, pasioni sipas GH. Një zonjë bukur klasike, por e bukur në kopertin. Për fansat, Lispector është thjesht Clarice, si këngëtare të Cher apo Madonna, ose si bashkëtare i saj Pele.
Clarice Lispector është kryeministri I prozës amerikane latine, është shkrimtare e shekullit. Ky libër pra është si çdo libër tjetër, por do të isha e lumtur nëse do të lexoje vetëm nga njerëzit me shpirt formuar, nga ata që e dinë se qasja ndaj çfarë do gjëje duhet të bëhet ngadalë dhe me mend, madje duhet të përshkojë edhe të kundërtën asaj që po I qasemi. Vetëm ata njerëz do të kuptojnë ngadalë se ky libër nuk kërkon asgjë prej askujt. Mua, për shembull, personazhi G, H, më ka sjell një lumturi të vështirë, por që është lumturi, gjithsesi. Proza e Lispectorit është e parushme, mbetet ende befasuese për shkak të forcës dhe emocioneve. Imazhet e saj janë verbues dhe brenda subjekteve të errta, edhe pse në atmosferë të tillë mesazhi I veprës së saj është kthjellësia. Është një nga shkrimtarët brazilian më intrigues dhe mistifikues të shekullit 20 dhe është në radhën e gjeniut, The Telegraph thot për librin kështu dhe për atë që I ka shkruar natyrisht është Clarice Lispector. Një frimarje jete pasioni sipas GHS. Duket të jetë vërtet shumë interesant ky libër për të vazhduar me atë që fëmit ose bukuroshët e mi të vegjël e presin me padurim te kronika e librit. Jam propozimet për librat e tyre. E sot sjellim një libër me dritare, libri I parë me pyetje dhe përgjigje për dinozaurët. E vërtet apo e rreme, çfarë është ajo? E dije që ku jeton? E di çfarë si e pabesueshme dhe ju dini. Fëmijët kanë 1001 pse brenda ditës. A e dini se sa lloje dinozaurësh ka pasur? Duke hapur dritare do të mësoni faktet papritura e të pabesueshme për këto kafsh dhe botën e tyre të mrekullueshme. Hajde të provojmë bashkë. Për shembull, a kishin kthetra dinozaurët? Ja tek është përgjigja. Ky dinozaur është femër apo mashkull, si mendoni? Me Leila. Si mund ta kuptosh nëse një dinozaur I përket gjinisë femër ose mashkull, duke kontrolluar kockat e legenit dhe kreshtën e kokës? Ja pra. Për shembull, kjo tjetra, çfarë ngjyre kishin dinozaurët? Askur se di me siguri sepse deri më sot kanë gjetur fare pak gjurmë lëkure nga ata që njihen si dinozaurët e vërtetë të rrezikshëm. Ja pra. Do të thënë është një libër fantastik, duke hapur dritarët ne mësojmë shumë gjëra për dinozaurët. E kështu e mbyllim me shumë fakte që si dinit për dinozaurët. Libri I parë me pyetje dhe përgjigje, një frymarrje jetës pasioni sipas GHS, larg meje, fishta dhe tradita e leximit dhe letërsia nga burgu, kapitull më vete në letërsinë shqipe, Bajram Kosumi. Ishin këto veprat që unë dhe operatorim Visar Saliu kemi përzgjedhur për këtë javë. Ju lexoni, bashkë do të shihemi javën e vjen.